opposed ditadura, që për në merë shpirtin, që për në merë frymën. Kujdesi, të po vëjë, kujdesi! Të më lidhe me të gjithë së bashku. Ikë më legena, o legena, ikë më! Asë dalë në njëzë, për këtu! Asë dini, asë kusht të mos dalë. Jemi të gjithë këtu! Të gjithë këtu! Barikada e partë, thejnë vratë të atër. Qitë të atër!